Mirë mbrëma dhe mishtë erdhët, mishtë Kubit Sportiv, jemi në Euronews Albania, kur do të flasim për kampionatin shqiptare, kur e fjala mbetet Superliga dhe sigurisht në ndeshja derbi, ajo mes Partizanit dhe Tiranës pas 6 ndeshjes. Janë demat ata të cilët kanë triumfuar me rezultatin 0-1 në Euronews Albania, me golin e shënuar nga sulmuesi Giuliano Scucca. Për të diskutuar për derbin e kryeqytetit, pashtu dhe e curin e këti kampionati, unë kam përgjatë ditës të sot me 5 tëftuar, me mua në studio është trajneri i njohur Artan Mërgjyshi. Mërgjyshi, përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë mbrëma, faleminderit. Ndërkohë kam në lidhje Skype në këto çaste gazetarin Mojsi Dalipaj. Dalipaj, përshëndetje. Përshëndetje juve dhe gjithë audiencës televizion të emirë veçan të Mërgjyshi. Faleminderit. Gjithashtu është dhe futbolisti Partizani Tedi Cara me mua, po ashtu dhe Artit Toli, që ka qenë pjesë e skuadrës së Bardhë Bluve. Faleminderit që gjetët kohën. Faleminderit ju për ftesën, ju për shëndet. Tedi, përpara se të shohim dhe kronikën e përgatitur, nuk e di si ndihesh pasi ke fituar një derbi që në fakt prej ndeshjesh Partizani kishte hasur vështirësi. Në fakt e donim shumë këtë fitore në derbi, sepse kishim një vit e gjysmë që nuk fitonim në derbi dhe ky ishte momenti i duhur për të fituar derbin edhe për të shkëputur edhe me pikë Tiranës. Edhe ishte momenti i duhur i jonim, sepse kemi momentin më të mirë edhe mendoj se shfrytëzojmë siç duhet. Ok, pra Partizani kanë poshtur Tiranën në derbin e kryeqytetit në Euronews Albania me rezultatin 0-1 me golin e shënuar nga Giuliano Scucca. Ndjekim kronikën më pas se diskutojmë me tëftuarit tanë. Mërgjyshi, një derbi që mund themi andashu 6 ndeshje të kuqve për triumfuar. Si e pati ju gjithë për balin? Ishte një derbi si gjithmonë i bukur për nga atmosfera dhe nga pritshmëritë, por mbi të gjitha kishte edhe lojë dhe kishte edhe spektakël brenda. Dhe kjo ishte plus derbeve të tjera që kanë qenë deri diku edhe më pak të mërzitshme. Ky ishte një derb i bukur dhe për të parë dhe për të shijuar. Me përmendimin tim, fitoi skuadra më e mirë në fush, fitoi skuadra që e donte më shumë fitoren, që e kërkoi më shumë dhe e kërkoi me insistim dhe kishte një mënyrë për ta për të shkuar tek fitoria. Ato e kërkuan që në fillim duke ushtruar pressing lart, pressing ultraofensiv dhe me skemën që kishin zgjedhur, me rombin që bëjnë zakonisht, duke shfrytzuar deri diku dhe defektet në mbrojtje të Tiranës ose mungesat në organik të mbrojtjes së Tiranës, arritën të ishin shumë agresiv në fillim, të merrnin golin që dëshironin dhe pastaj në krahasim dhe me ndeshjet e tjera, që Partizani ka luajtur avantazh dhe nuk e ke menaxhuar mirë fitoren, rezultatin, në këtë ndeshje edhe pse nuk shënoi, i pati mundësi për ta dyfishuar rezultatin, por u mbrojtën pa frikë, u mbrojtën në gjysmën e fushës tyre dhe kishin shumë mundësi prapë për ta dyfishuar rezultatin. Por si thash, futbolli prandaj është i bukur se nganjëherë dhe gabohet kur janë mundësitë për të shënuar, por gjithsesi e meritoi fitoren sepse e kërkuan më shumë dhe e arritën atë që donin. Okej. Okay. Dalipaj, nuk e di si ju duk Partizani, keni qenë kritik mund të themi edhe sa i përket trajnerit të kësaj skuadre, ndërkohë nuk e di si e pat këtë ndeshje, siç e dëgjuat kemi në lidhje pra dhe sulmuesin e të kuqve të Edincarën. Unë do të mjaftojshë vetëm e duke përfrazuar fjalet e presidentit Gazdeni, që u shpre, unë kam dalë kampion, tani kampion do të dalë i skuadra së bashku me trenerit. Në që se të asmërthejnë detaje këtë thënje të Gazdenit, ka diçka të menqur brënda. E menqura është sepse këj president, ndryshë nga presidentet jetë Shqipërisë, po i veston shumë nga kapitali familjar për të ngrirë një infrastruktur moderne dhe bashkë kohore të skuadrës Partizanit. Ndërsa skuadra, herë luan mirë, herë nuk luan mirë. Në qovë se skuadra e Partizanit nuk do të arrinë dhe të fitonte dhe këtë ndeshje derbi, atëre presidenti Deni do të ishte e natyrshme që të ndalej mirë tek skuadra dhe ata që drejtojnë skuadrën. Skuadra për ballë Tiranës luajti më mobilizuar, më kërkuese, arrinte të kalonte shpejt në avantazh, administroi avantazhin, goditi dhe njerë shtyllën, traversën e portierit Begaj, Partizani e meritoi fitoren. Ishte një atmosferë me të vërtet e jashtëzakonshme, që derbi i Tiranës i kryeqytetit për atom i ka këto ngjarje, ka një tifozllëk me të vërtet të përmasave të mëdha, shpeshherë u teprua shpeshherë, sepse loja njëjti dy ndërprerje, goxha të gjata, por gjithsesi në derbi janë pranishme. Për mua Partizani tashmë i takon të thotë më mirë fjalën e tij.
Okej, okay, ndërkohë Toli dua dhe nga ty një koment tashmë se jashtë derbin. Ndërkohë dua dhe në periudhën që ka qenë tek skuadra e Tiranës, cilat kanë qenë rezultatet ndaj Partizanit? Përshëndetje edhe nga unë, por vitin e parë që kam qenë ke Partizani nuk kishim pas asnjë fitore, veç dy humje, dy barazime. Ndërsa vitin e dytë një barazime dhe tre fitore. Por të lush në derbin kundra Partizanit është shumë, ka shumë emocione, atmosfera shumë shumë e mirë. Dhe si që pas dje nuk mungoj prapë, ishte fantastik. Pas një Partizan që hynë shumë fort këndeshja dhe bon një gol shumë heret. Dhe pas taj gjithë pjesën e pare managjoj shumë shumë mirë lojen. Besoj që Tirana kishe veç goditje jashtë 16 që 2-3 goditje. Por besoj që e Partizani kishte hyrë me qëllim që nga pjesa parë që këtë ndeshje e dote dhe u tërgu nga 2-3 rastet në fillim duelet i fitoshin lojtarët e Partizanit. Kë pjesa dytë pash një Tiranë që mundu me dalë përpara, krijoi hapësira për Partizanin, por nuk pam gol atje, por ishte një ndeshje e bukur. Më pëlqeu shumë. Okej. Okay. Cara, nëse mundesh, nuk e di, cili ka qenë komenti i trajnerit Kolela ndaj juve pas ndeshjes, pas këtij triumfi? Trajneri thjesht na përgëzoi për lojën që bëm, sepse treguam karakterin tonë në këtë ndeshje, se në ndeshjen e parë kemi bërë gabime dhe ja kemi dhuruar, mendoj, Tiranës 3 pikët. Në ndeshjen e parë mendoj se do të ishte edhe jona, edhe i 3 pikësh, por gabimet që bëm në ndeshjen e parë, na tha trajneri që në ndeshjen e dytë nuk duhet i bëjmë. Tani kemi më experience nga ajo që kaloi dhe gabimet që kemi bërë në ndeshjen e parë, nuk duhet i bëjmë në ndeshjen e dytë dhe mendoj që nuk kemi gabuar në këtë ndeshje. Kemi qenë shumë më të rritur se ndeshjet e tjera për të marrë këto 3 pikë dhe mendoj se dominuam kundërshtarin edhe i merituam 3 pikët. Si e shë shkëputje, në aktualisht e një në 4 pikë nëse zgaboj, sa të vështirë e shë, apo si e shë e suri në vim për të shkëputur edhe më te nga vendi 2, pëse jo dhe për të shpallu kampion një titullë në fakt që Partizani e pret? Nuk mendoj se du të knaqemi me 4 pikë, sepse nuk janë asgjë, ishte edhe Tirana para 2 javësh, më zgaboj 2-3 javësh 4 pikë para, por një humbi ose një barazim, mund të vazhdojmë pikët, po me një pikë, me dy pikë si kemi qenë në këto kohë. Edhe ne du të bëjmë maksimumin, kemi ndeshjen e rast me Vllazërin, kur kthehemi nga pushimet, dhe du të marrim 3 pikët me patjetër që të vazhdojmë me cërim pozitive, mos bëjmë ato gabime që kemi bërë në ndeshjet më përpara, që një ndeshje fitonin dhe një ndeshje barazonin ose humbin, du të kemi vazhdimësi më tepër për të dalë kampion. Këndeshje mund të veçoje, Tedi, nga këto të zhvilluara për gjatë ti sezoni, si aty ku keni hasur më tepër problema, apo ndeshje që mund të mjeshtrisi e veçantë për ty? Nuk e di, ka pasur shumë përballje në fakt. Në fakt, ajo që më bëri çudi që kemi lënë pikë kot ka qenë me Erzenin. Ishte një, nuk e di, ishte një gola në fund, apo jo? As vetë nuk e besuam për atë që ka ndodhur. Menduam të gjithë si lojtarët e Zenit, si lojtarët e Partizanit, menduam të gjithë se loja kishte mbaruar, por që futbolli tregon që duhet të rish me këmbë tokë, sepse në 4 minuta shtesë na shënohen 2 gola dhe ndodhi e papritur. Dhe kur ndodhin këto gjëra, duhet të jesh shumë i fortë pasaj për të ngritur, sepse ishte një barazim që na uli, faktikisht na uli moralin, sepse ne kishim menduar si do i mirnim 3 pikët kundra Erzenit. Po që e gjetëm forcën dhe u kthyem tek dy fitore, ndaj Kuksit dhe ndaj Tiranës. Të vjen keq që nuk e gjetë edhe ti një gol përballë Tiranës, sepse mund të themi për ju apo edhe për lojtar Tiranës mund ta konfirmoj Toli pak më pas, një gol në derbi vlen, mund të them, më shumë se gjithë golat që zhvillohen gjatë gjithë sezonit, apo jo? Është vërtet, normal pikë së pari është fitimi i ekipit ndaj Partizanit, unë atë kisha qëllim dhe gjithë ekipi që të fitonim kundra Tiranës,
të mirënim 3 pikët dhe të thellonim avantajin që kemi që thellonim me 4 pikë. Edhe pastaj për pjesën e shënimit, normal kisha dëshirë për të shënuar, por është edhe fati në mes që nuk më la të shënoj gol derbi. Jo, lutem në rrugë, mundi për po, një pyetje Sarës. Patjetër, po. Te di të uroj suksese. Shumë faleminderit. Atëre kam një pyetje për ju. Partizani është në tat skuadra e cila kryen një fazë përgatitore të ditë të kampionatit botëror në Turqi, ndryshe nga skuadrat tjera të kampionat shqiptar. Presidenti po shpenzon jashtëzakonisht duke ngritur një stadium, duke plotësuar gjitha kushtet. Ekipi futbollit Partizani është model, asnjë detyrim ndaj shtetit, asnjë detyrim ndaj lojtarëve, ndryshme se trajnerët që kanë drejtuar. Kush pyetja? Si Dalibi, kush pyetja për Carën këtu? Si e vlerëson një skuadra, si e vlerëson këtë mbështetje të presidentit? Mendoj se e ka vlerësuar siç duhet, se duke parë edhe renditjen jemi në vendin e parë, sepse ju e thatë që ne nuk kemi pas shumë vazhdimësi me këto, por që futbolli shqiptar i ka dhe këto problematika, sepse po ti mirënim të gjitha pikët do të kishin dalë kampion që në janar. Kështu që si këto pikë të lëna nuk është se është vetëm Partizani, ka ndodhur në përbot, ndodhi edhe në finalet Kupës Botës me Argentinën që është barazuar për 2 minuta. Apo ndodhin shumë gjëra, kështu që ne du të kemi vazhdimësi më shumë normale, du të vlerësojmë atë që ka bërë, që po bë klubi dhe presidenti për ne, por mendoj që deri tani në 10 orë ja kemi vlerësuar atë që na ka bërë. Sepse jemi vend parë dhe presidentin fund do që ne të jemi vend parë dhe të fitojmë titullin. Për momentin jemi mirë. Pastaj do vazhdojmë kështu që ta plotësojmë kërkesat që ka presidenti dhe klubi deri në fund. Te di, sepse në fakt e për shkak të angazhimeve, edhe ti në fakt do duhesh të rikthehesh tek e përgjithshme. Unë të falenderoj që gjetë kohën, ti ishe pjesë e Kupit Sportiv në këtë ndërhyrje dhe të uroj shumë suksese në vijim me skuadrën e Partizanit, por jo vetëm dhe me kombëtaren. Faleminderit. Faleminderit juve, ju përshëndes. Toli, për të rikthyer tek ty, çfarë nuk po shkon me Bardhë e Blut, më pas për të marrë një mendim tek trajneri Mërgjyshi? Çfarë nuk shkonte në këtë ndeshje? Tani besoj që unë pashe edhe qik në deshin me kundra të utës, edhe pra pashe një Tiranë që unë të qik dy luftimet fingja ja fillim lojes edhe nga pjesa dytë, por besoj që dikon edhe qik lodhja, sepse si qdim edhe Tirana lujti për Superkup kundra Vllaznis, edhe pashe Tiranë shumë e mirë, ktheu lojën, kishte shumë raste për të krijuar gola, vuni 3 gola, kështu që besoj që ishte çik lodhja, por okay, në fakt kjo vjetre, po. Po, Mërgjyshi. Okay, marrni një mendim të trajnerit Mërgjyshi, nuk e di. Ndryshe nga Toli, mendoj që një faktor mund të jetë deri diku pak mund ndikojë dhe lodhja, por mendoj që problemi i Tiranës janë oscilacionet. Pra, si që tha dhe Toli, ndeshja me Vllaznin për Superkupi që shumë e mirë, ndeshja me Kastriotin gjithashtu shumë e mirë, dhe dy ndeshjet e radhës, jo vetëm derbi, po dhe ndeshja para arse me Teutën, ishte një Tiranë e vakët, një Tiranë që edhe trajneri Shej e shprej mbas ndeshjes, që Tirana ishte 0 në ndeshje me Teutën, pra një skuadër që nuk ushtron dot presion, një pressing, një skuadër që nuk ka shkallëzim, një skuadër që është në eshtrir kur humb topin, eshtrir në gjithë gjerësinë e fushës dhe nuk është e shkallëzuar dhe nuk lufton për të fituar topat e parë dhe topat e dytë, një skuadër e hapur. Unë mendoj që një skuadër si Tirana që duhet luajë për kampion dhe të ndjejë kaq shumë mungesa, ka dy mungesa në mbrojtje, Beraç dhe mbrojtësi djath, Toshevski, ja nuk e di si Toshevski, po. Dhe të ndjej ka shumë mungesat, pra një skuadër që do të luajë për kampion duhet të ketë një organik të plot për të dalë kampion. Dhe Tirana përderisa arnon brenda skuadrës duke marr Aleksin, duke vënë herë mbrojtës djathtë, herë qendër mbrojtës, merr Deliun në vend mbrojtës djathtë, merr Ismail Gecin e çon nga mbrojtësi i majtë mbrojtësi djathtë. Pra janë mungesa në organik dhe një skuadër e tillë do ta ketë vështirë për të luftuar për kampion. Partizani nuk i ka këto, ka shumë energji brenda skuadrës, ka shumë djem të ri, ka dhe alternativa, megjithëse çon atri ka alternativa më të mira dhe ishte më i vendosur dhe më i organizuar edhe taktikisht për ta fituar ndeshin. Okej. Okay. Toli, nuk e di si është luftën në Superligën Shqiptare, në vim?
Besoj që është shumë herët akoma, por besoj tani që Partizani fitoi derbin kundra Tiranë, siku 4 pikë para si që thate ju. Besoj që t'jep një besim më shumë të ekipi, edhe si që thamë që ka lojtar 3, kështu që jep entusiazëm akoma më shumë që të pretendojnë akoma më shumë nga vetja. Por Tirana ka dhe eksperiencën, si që dim ka lojtar që ka, nuk ka thellësi shumë, se shikojmë shumë shpesh lund me njëtë formacion, por ka shumë eksperiencë. Edhe besoj që do jetë shumë interesante, ta shikojmë si do vazhdoj dhe mas kur do rikthehen. Okej, sigurisht. Ndërkohë një tjetër skuadër që mund të themi po bën shumë mirë në kampionatin shqiptar është Egnatia, ndërkohë kam një lidhje të drejtë për drejtë Skype na bashkohet dhe mbrojtësi i kësaj skuadre, Abdulrahman Fangaj. Fangaj, përshëndetje, urime për atë fitore të marrë ditën e sotme. Si është atmosfera tek Egnatia? Përshëndetje, faleminderit. Ishte një fitore me mjaft vlera sot ndaj Kastriotit. Besoj që do na vlej për vazhdimsinë. Mendoj që është çdo gjë pozitive tek ekipi Egnatias. Besoj që të vazhdojmë këtë vazhdimsi me këto fitore. Okej, Dalipi, nuk e di si e keni parë të lëm pak më një anë derbin skuadrën e Egnatias me një teknik të ri, një drejtor në fakt shumë talentuar, një futbollist siç është Dyrçim Shtubina, por dhe me lojtarë cilët e njohin mjaft mirë kampionatin. Tani për Tiranën dhe Partizanin më mirë se sa Tan Mirgjyshi, një specialist tash i njohur, që e zbërtheu me aq profesionalizmin, unë nuk mund të them gjë, por një gjë është saktë. Skuadra e Tiranës mbas dy humjes në datën 14 janar e pret humja tjetër nga Laçi i gjend mezanit, pavarësisht që humbi përballë Kukësit. I vjen keq tolit kur flisni kështu për Tiranën, por që okay, është mendimi juaj. Skuadra e Tiranës, titullarët e saj, Gjigja, Asa, Patrik, e të tjerë ranë në ustalar të skuadra e Partizanit, të mbrojtësit të rinë të cilët luajtën, të për energjikisht duke kryer një për më smirë detyrat e tyre. Nuk ula në apsirë fare. Ndërsa për Egnatin, është një skuadrë surprizë, e cila do të rivalizoj fort deri në fund kampionatit me skuadrën e Laçit për të prerë një bilet për në Europë. A surprizë shumë e bukur, shpëtitura një fëmijë kampionatin. Mërgjushi, nuk e di, çfarë si e sheh skuadrën e Egnatias? Unë mendoj që Egnatia surpriz mund të quhet vetëm nga emri, por nga përbërja dhe nga cilësia që ka brenda skuadrës, unë jof një pjesë mirë të lojtarëve dhe i kanë trajnuar, janë të gjithë lojtarë me eksperiencë, lojtarë që kanë mbajtur peshë në kampionatin ton, qoftë Malota, qoftë Fangaj, qoftë Atanda dhe edhe është një grup i mirë dhe me lojtarë cilësor dhe të huaj. Pra ka një organik të plot, pra edhe kur ka mungesa nuk okay, i shumë. Ok, pak të dhe tabelën, Partizani dhe... u heq, më pas Tirana, Egnatia, Erzeni, Vllaznia, dhe shumë një Egnatia në vendin e tret. Pavarësisht një blofi që pësoj javën e kaluar, që janë pranishë, nuk e meriton të humbje, por janë udhëtarët të kampionatit dhe të ndeshje, e kompensoj në këtë fitore sot një fusht vështirë me Kastriotin, dhe është aty ku e meriton dhe nuk duhet këtë frikë mendoj unë që të pretendoj të shkoj edhe më lartë sepse nuk ka të bëj më emrin futbol. Ato i kanë të gjitha kushtet, të gjitha mundësit dhe gjitha cilësit për të luftu edhe për më lartë. Okay, Fangaj, e kishit menduar se do të ngjiteshi, aktualisht më duket keni renditjen më të mirë për gjatë të sezoni, apo jo? Mendoj që çdo gjë ka qenë realizueshme për vetë kontingentin e ekipit, si që Ceko dhe profesor Gjyshi nga që më kaste video dhe më dhe para, e falenderoj për fjallit që tha. Bë, qevi që e rikëthyri fort, prapë. Vetë që ka Egnatia. Nuk e di, patëm një shkëputje me sa duket të lojtarit Fangaj për ta kaluar. Toli, a ke ndjekur skuadrën e Egnatias, nuk e di, në periudhën që ke luajtur në kampionatin shqiptar, a jeni përballur me këtë skuadër? Po, kam qenë vjetë, që vjetë po dukte që ishte një ekip, një grup që mundote dhote diçka këtë kampionat, po si që pamë në verë, Mercato ishte shumë e fort, edhe ka marrë shumë pikat fort për kampionatin. Edhe besoj që, si që adresori që nga emri është qikë surpriz, po nga lojtarë që ka brenda, besoj që meriton të jetë atje ku është. Edhe pse jo, mos pretendoj më shumë.
Okej, okay, Toli, unë të falenderoj që ishe pjesë e Kubit Sportiv, mbeteni një mik i përshtatshëm i Euronews Albania. Faleminderit. Për ta vjuar Fangaj pasi pat mirë shkëputje, për nuk e di për shkak probleme teknike. Okej. Okay. Dalipi. Nuk e di, si e shihni në vijim kampionatin shqiptar? Skuadrat për shkak të impenjimit ose organizimit kampionatit botëror në dimër qëndruan pushim. Kjo nuk do të ishte periud pushimi, por do të ishte periud reflektimi mbi gabimet e tyre. Mendoj se Partizani ka arritur diçka, po kështu do thoshja e skuadra e Laçit, të cilat kanë bërë një paraqitje tjetër. E Gnandja vazhdoi të jetë në nivelet larta. Kampionati mendoj se tashmë gjithçka e ka të hapura, llogaritmet e të hapura deri në fund. Uroj që Partizani krijojë atë shkëputjen e durmë me synimin e vetëm që të arritë marrë titullin kampion. Është detyrë objektiv për të zbatuar me çdo kusht nga kolektivi i skuadrës Partizani. Për të sigurisur mbështetjen e infrastrukturës, shpenzimet, plotësimin e gjitha kërkesave nga ne presidentin Demi. Them se dhe skuadra e Vllaznisë mas fitores sotme e ka futur në krizë të utëm. Mendoj se kampionati do jetë i bukur dhe interesant. Finishi do të jetë me të vërtetë diçka tepër e bukur. Po në mënyrë tradicionale, vetëm kupsi mund të jetë larg Europës, nësa skuadrat e tjera, Laçi, Tirana, Vllaznia, mundet, pse jo dhe Egnatia, mund të kërkoj një bilet për në marrë pjesë në Kupat e Europës sezon e arshë. Ke nda një mendim tjetër më gjyshi, nuk e di? Jo, jam dakord me të gjitha dhe Mojësiu. Është kampionati mund të shofësh nga dy anët e medaljes, për nga rivaliteti, qoftë për të krejun, qoftë për Evropën, qoftë për kategorinë, rrenin kategoria, është nga kampionatet më të forta në Evropë për rivalitetin. Ana tjetër është që nuk është pozitive, mendoj unë, është paqëndrueshmëria e skuadrave. Pra oscilacionet nga java në javë, pra dhe një periudhë shkurtër brenda javës, shohin Tiranë me dy fytyra, shohin një Teut po ashtu me dy fytyra ndryshe para 3 ditësh, ndryshe sot, po ashtu dhe Kastriotin. Pra shumë oscilacion në një kohë të kaq shkurtër tregon që skuadrat nuk kanë stabilitet. Pra Laçi është mirë, është rritur me ardhin e Mezanit, është rritur ka shfaqur tjetër fytyrë, po ashtu dhe Teuta, por sot na zgënjeu. Pra këto oscilacionet nuk janë mira për skuadrat. Oj, dhe në fakt nuk e di nëse kemi Fangajin për të marrë një mendim të fundit, çfarë ka ndryshuar tek Egnatia me ardhjen e trajnerit të Duro, pasi shoh që ka dhe disa probleme teknike. Nuk e di, më dëgjon Fangaj? Okej, me sa duket Fangaj nuk më dëgjon në këto çast, ajo ka rëndësi se skuadra e Egnatias ka marrë një rezultat vërtet pozitiv, më gjyshi një parashikim më shumë shpejt për të folur, por dua nga ju kush skuadrë që ndronë deri në fund në kryet kampionatit. Unë besoj tek energjia e Partizanit, sepse e shof një skuadrë të kompletuar në gjitha repartet, e shof me shumë dëshirë, me shumë entuziazëm, dhe me trinë që kanë dëshirë të ecin para dhe me shumë cilësi, duke filluar që nga Sulmi, me Carën, me Skukën, me Sfusha, mbrojtja me Krahët, me Hadrojnë, me Buxhelën, qendrat e mbrojtjes me Bitrin, me Sotën, pra janë të gjithë lojtarë energjik dhe kanë dhe alternativa shumë. Kështu që them që Partizani do të kalojë edhe këto oscilacionet e vogla që duhet vrasin ndeshjet, pra sepse në çdo ndeshje e bën lojën, është superior, ka mundësi me mbyll ndeshjen, por ndonjëherë edhe egoizmi i tepruar në ndonjë rast ka bërë që të mos marrë rezultatet e duhura. Fangaj, tani besoj se më dëgjon, do doja dija nga ty shkurtimi çfarë ka ndryshuar me ardhjen e trajnerit Duro tek Egnatia dhe ku e sheh skuadrën ku luan aktualisht në fund sezoni. Mendoj që me ardhjen e profesor Duros ka ardhur edhe qetësia në ekipin ton, pasi është një ekspert i kategorisë superiore dhe di më aftë mirë të marrë maksimumin e çdo lojtarit. Mendoj që kemi mundësi për shumë më tepër. Se që është vendi i tretë, por duhet jemi me krem tokë, duhet marrim çdo ndeshje një pas një. Dalipi, një koment të fundit, shkurtimisht përpara se ta mbyllim, jemi në limit, mund të them. Cilën shenjë si skuadër që do ta mbyllë në krye kampionatin? Natyrisht për të marrë titullin kampion, unë bashkoj me mendimin me Lëshin, por do bashkojmë dhe me objektivin dhe detyrin që ka vënë skuadrës presidenti Dem për Partizanin për titullin kampion. Mendoj sepse lufta sportive do të jetë shumë e bukur në pjesën e dytë të kampionatit. Uroj mos ketë alianca fluide midis skuadrave për të prishur bukurinë, ndërkohë niveli i gjykimeve është përmirësuar me vendosjen e sistemit VAR, por dhe gjyqtarët
natyrisht duhet përmirësojnë ende për sa i përket anës tyre profesionale. Për sa i përket rënies nga kategoria, është shpejt akoma, është në grup me skuadra, të cilat të kërkojnë që të bëjnë në merkatën e dimrit, ndoshta do një korrigjim të tyre. Nisja e kampionatit në 14 janar mendoj se do të startoj përsëri. Ajo grind, ajo dëshirë në një skuadrave. Okej. Okay. Do të krijohet për gadal. Më duhet ta ndërpresim, po. Nuk është kristalizuar ende. Okej, okay, unë ju falenderoj. Fangaj, faleminderit që ishe pjesë e Kubit Sportiv. Më gjyshi ishte kënaqësi dhe faleminderit. Faleminderit. Që ishet në Absenë Sportive. Miq, këtu i japim fund Kubit Sportiv për ditën e sotme. Ne sigurisht do të vijojmë pasi në ditët në vijim sa i përket futbollit, jo vetëm aty vendas, por dhe në botë. Së bashku, takohemi ditën e ardhme nga unë Enrico Gabaj, natën e mirë.